Sot është dita 31 janari, rënies heroike të tre heronjve të ushtrisë trimtare të Kosovës, Zahir Pajazitit, Edmond Hoxha, Hakib Zeynullahu. Këta janë lajmëtarët e lirisë, këta janë shtyllat e sovranitetit, integritetit tonë si shteti pavarër dhe sovran, zbashku me mira e mira heronjtë të rënë martir të pagjetur, cilët kanë rënë në altarin e lirisë. Ne kemi drejtim qartë, ne edhim se ka do të shkojmë, orientimi jynë është Euroatlantik, shtetet e bashkuarat Amerikas, bashkimi Evropian. Lavdije përjeqme e heronjve si Zahiri, Edmondi, Hakipi, komandantin legendar, gjithë heronjve, martirve, lirisë së Kosovës.